Kuvendi po ashtu ka vlerësuar lart punën e qeverisë, e cila është drejtuar nga Lidha Demokratike e Kosovës në periudhën prej 10-torit të vitit 2014 deri në 7-torin e vitit 2017. Qeveria e cila ka nxitur zhvillimin ekonomik të vendit, e cila ka nënshkruar marrëveshjen e parë kontraktuale me Bashkimin Evropian, e cila ka ngritur dhe ka forcuar marrëdhëniet me institucionet financiare ndërkombëtare, ka thelluar dhe ka forcuar marrëdhëniet me partnerët tanë Bashkimin Evropian, me gjitha shtetet e Bashkimit Evropian dhe me institucionet e Bashkimit Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka arritë shumë rezultate që i kemi thonë edhe përpara në të gjitha fushat, edhe në fushën e ekonomisë, edhe në fushën e financave, edhe në fushën e sportit, të rinisë, kulturës, sepse në atë periudhë kemi përmbyllë antarësimin tonë gjithë organizatat ndërkombëtare të sportit edhe të kulturës dhe se ne krenohemi me atë punë që kemi bërë. Po ashtu është thonë se alternativa qeverisë e atyre që në bërë bashkë për të arzuar qeverinë që është drejtuar nga LDK, është kjo që është sot. Do të është një alternative cila na i ka rreziku raportet me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ka blokuar Kosovën, e ka blokuar punën e kuvendit, e ka rritë korupcionin, sepse ne atër kemë pas vlerësimet Komisionit Evropian se kemi përmbush 94 kriterën nga 95, kemi përmbush edhe kriterën e korupcionit, luftës kundër krimit dhe korupcionit, ta Shtetet e Bashkimit Evropian po thonë se kemi probleme korupcionin, pra ndedhe për kundër asaj që është miratuar në kuvend shënimi vijes kufitarë me malin e zi, në formë të ratifikimit, po hapet problemi i korupcionit si vretje për liberalizim të vizave. Ne jemi shumë të interesuar që si Lidhe Demokratike të kontribuojmë forcimit shtetit Kosovës, të kontribuojmë forcimit ekonomik dhe punësimit njerëzve, dhe pashtu të kontribuojmë që Kosova të del par opinionit evropian dhe ndërkombëtar si shtet i fort dhe si shtet i fuqishëm në ambicjet e sajtë shtetë ndërtimit. Nësot e kishim kuvendin punus të Lidhës Demokratike të Kosovës, ose ndryshe konventën punuse, është kjo konventa dytë cilin përmbajmë gjatë këti mandatit LDK-s. Fjalla është prej përfundimit të kuvendit të 8 të LDK-s në fund maj të vitit 2015. Dhe dherë me tani, kemi trajtuar punën dhe aktivitetin e Lidhës Demokratike të Kosovës për 4 vite, dhe po ashtu kemi trajtuar aktivitetin financiar ose raportin financiar të LDK-s gjatë tyre viteve. Kuvendi në mënyrë unanime ka votuar dhe ka përkrahë raportin e punës dhe raportin financiar dhe ka vlerësuar punën që ka bërë Lidha Demokratike e Kosovës gjatë kësaj periudhe. Lidha Demokratike e Kosovës financimin e aktivitetet saj kryesisht e tërsisht e krynë nga fondet e morra nga Bugjeti Republikës Kosovës, gjithësisht nga fondit për demokratizim që ndohet për financimin e subjekte politike. Lidha Demokratike e Kosovës, fondet e morra e ka shfrytzuar për financimin e aktiviteteve të rregullta partijake,
pagesa për të punësuarit e LDK-s, financimi e aktiviteteve të ndryshme partijake nga kryesia e LDK-s dhe degët, pagesa e qirave për shumicën e degëve të LDK-s, mirëmbajtja e zyrës dhe pajisjeve, si dhe shpenzime tjera të rregullta. Si dhe zgjedhjeve të mbajtura gjatë kësaj periudhe, janë mbajtur 4 por zgjedhje, siç e dini, janë mbajtur për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës Graçanicës në janar 2015, zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës Drenasit në dhjetor 2016, zgjedhjet e jashtëzakonshme nasionale në qeshur 2017 dhe zgjedhjet e rregullta lokale në tetor 2017. Lidhja demokratike Kosovë-Fonte-Saja e ka shfryzuar me kujdes, gjë që shihet në kursimin e pothuajse gjysmës së fondeve të planuara nga buxheti në vitet 2015 dhe 2016 dhe shfrytëzimi i tyre për financimin e zgjedhjeve jashtëzakonshme nasionale dhe lokale në vitin 2017.